probleme mendore, Arbana ju bërtet banorëve të Big Brother VIP Albania. Moderatoria Jacqueline Gjolla është banorja që vendosi të largohej nga shtëpia e Big Brother VIP Albania 2 pasi ndjehej keq emocionalisht. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Këtë largim të saj banorët e vlerësuan se ka probleme shëndetësore. Për te i akuzave, i është përgjigjur moderatori Arbana Osmani me një ton të lartë ajo tha banorëve të tjerë se Jacqueline pare se të fute ishte kaluar të gjitha testet që ato bën. Të gjithi kanë kaluar me sukses të gjitha testet. Ju nuk keni dëgjuar arsyet pse Jacqueline ka vendosur të ndërpres lojën. Kjo nuk e bën një njeri me probleme të shëndetit mendor. Gjendja e keq emocionale vendos të largohet dhe kaq, ka thënë Arbana.